Nuk kanë të ndalur protestat në SHBA dhe këtë herë ndizën sërish pas vrasjes së një afroamerikani nga një polici bardh, ngjarje e cila ndodhi në Atlanta. Richard Brooks u qellua të premten që lan pas pasi përpiqet të shpëtonte arrestimit. Momenti regjistruar në kamera nxiti sërish zemërim tek amerikanët dhe çoi në dorëheqjen e shefit të policisë. Pamje tregoi një burrë që përpiqet të largohej dy oficerëve, ndërsa në një dorë mban një objekt dhe duket se drejton ndaj një oficeri. Më pas polici qëllon në drejtim të personit që është duke vrapuar dhe ky i fundit bie në tokë në parkimin e restorantit. Sipas zyrtarëve, 27-vjeçari kishte rrëmbyer njërit për policë një pajisje që shërben si armë elektrike dhe duke si ja kishte drejtuar oficerin ndërsa vraponte, gjë që sipas autoriteteve shkaktoi reagimin e policëve. Restoranti Wendy në Atlanta, ku qëllua 27-vjeçari u shkatrua pasi u vu zjarri nga të paktën 150 demonstrues. Ngjarja vjen vetëm pak ditë pas vrasjes së George Floyd në Minneapolis, pasi një oficer i bardhë shtrëngoi fort në qafë duke lënë të vdekur. God bless you. God bless you.